Odisej Roshi ndoron skuadrë, por jo kampionat. Me sfushori përfaqësuese shqiptare do të vijojë aventurën e tij në kampionatin turk pasi u largua nga Boluspori për të transferuar te Sakaryaspor që këtë sezon u ngjit në elitën e futbollit të këtij vendi. Roshi nënshkroi me skuadrën e tij të re një kontratë 2 vjeçari deri në 2024 me një pagë prej 300.000 euro në sezon. Me Sakaryasporin që uroi mirëseardhjen futbollistit nga Fieri nëpërmjet një video të publikuar në profilin e tij në rrjetin social Twitter. Odisej Roshi në sezonin që sapo u mbyllua aktivizua në 28 ndeshje të Superligës Turke duke shënuar një gol dhe dha 2 asist, mbetet për të parë se çfarë do të bëjë me sfushori shqiptar me skuadrën e tij të re.